Xhaferi, ka një situatë pra kur partitë politike të cilat nuk e kanë fituar shumicën janë pozicionuar në atë formë që thonë TZM-PDK-ja thotë nuk e votojmë Albin Haxhiu dhe asnjë nga anëtarët e kabinetit qeveritar të cilët kanë qenë në qeveri, që në dikant tjetër e votojmë AK ka propozuar dy emra, Nisma aty mund të votoj DK. LDK-ja në çfarë pozicioni është? A ka një emër që e voton Liga Demokratike apo Liga Demokratike thjesht nuk e voton lëvizjen vetëvendosje? Shiqoni, ne kemi dhënë përgjigje, por lëvizja vetëvendosje duhet të bëj marrëveshje politike edhe me partitë të tjera politike për dalje prej situatave. Kështu që janë marrëveshje politike për dalje prej situatave. Nuk mundet, si më thonë, me një kryenetësi politike ne vendosim, duhet me shku sa herë nga 2-3 minuta në kuvend, kthehemi mbrapa edhe Shiqani, prej një eksperiencës që kam pas prej komunës Prishtinës, që them drejtën, sepse në fillim ne kemi vendosur si parti politike që nuk kemi, si më thonë, ne nuk e votojmë kryetarin e kuvendit, sepse nuk dojmë me qenë pjesë një marrëveshje politike me lëvizjen vendosje. Por kur kthehen nga njerë kur eci nga sheshi që e kanë blloku, si më thonë, edhe kur shohim shumë figura të cilat i kanë fryrë një përçarje politike në Kosovë, unë kujtoj që ka edhe shumë emra konkret që me të drejtë nuk do të tuaj të ishin kryetar të kuvendit, sepse flasim këtu pastaj edhe për sepse kryetari i kuvendit mund të jetë ushtrues detyre i presidentit, normalisht kur një person në ton karrierën e vet ka qenë destruktiv, normalisht që nuk mund të jetë konstruktiv në një moment të caktuar, kështu që kjo është situata në cilën jemi. Por në këtë formë pra a e vendosni edhe lëvizjen vetëvendosje në një farë pozicioni që edhe ajo i kurrëzon, pra thotë tash ka dilema ose Xhaferi që edhe nëse gjendet zgjidhja për me u votu kryetari, ka dilema tek nënkryetarët pra. Absolutisht, këto nuk mund të jenë sepse ato duhet të votohet si kryetari i kuvendit, nënkryetarët, edhe realisht domethënë kuvendi i Kosovës e përcjell tutje këtë situatë, ata me qëllim po e krijojnë këtë situatë politike, po kjo krejt kalohet me një marrëveshje politike. Kjo është çfarë po flisni pra Xhaferi? Jo keni bërë një propozim për një qeveri tranzitore, apo flisni gjatë gjithë kohës për këtë? A keni në mend propozoni marrëveshje? Shiqani, ne kemi dhënë propozimin tonë, ne kemi kthy përgjigje lëvizjes vetëvendosje, në njëjtën kohë nëse nuk ka vullnet, sepse ende nuk e di ma ka vullnet për partive tjera politike, ende nuk ka pas ftesë nga lëvizja vetëvendosje për Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, për Partinë Demokratike, janë thonë 120 deputet, i largojmë deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, 48 deputet i kanë, të tjerat ende nuk kemi pas ftesë në këtë drejtim. Kështu që kur qohen ftesat, atëherë i kemi edhe përgjigjet konkrete në drejtim të daljes prej situatës politike. Nuk kalohet ngërçi politik pa marrëveshje politike, edhe pa marrëveshja politike bëhet me pjekuri politike, jo me këtë inate të tilla ku janë shumë shqetësuese. A konsideroni përgjigjen e juaj që keni kthyer të pjekur, pra? Patjetër, shiqoni, ne kemi trajtuar, nuk mund të kemi konsideruar që me lëvizjen vetëvendosje ne nuk mund ti trajtojmë, si më thonë, problemet me të cilat e ballafaqohemi për momentin. E kemi pas edhe situatën e pabesisë në cilën ka ndodhur nga lëvizja vetëvendosje dhe normalisht që krejt këto situata kanë ardhur deri te një situatë politike në të cilën ne kemi kthy përgjigje. Është legjitime përgjigja jonë dhe i kemi hapur rrugë partive të tjera politike për marrëveshje politike me lëvizjen vetëvendosje. Dhe a mund të ketë pra Xhaferi sepse gjithmonë po potencohet lëvizja vetëvendosje, mirë po aty jeni edhe ata janë 48 deputet, jeni edhe një grumbull tjera të deputet që janë 70 gati. Patjetër. Pse s'po bëheni bashkë të tjerë, pse s'po merrni vesh të tjerë? Shiqani, nuk mund të ketë qeveri të opozitës sepse nuk ka numra për qeveri të opozitës. Realisht, lëvizja vetëvendosje duhet bëj përpjekje politike për kalimin e ngërçit politik me marrëveshje politike me partitë të cilat ende nuk i ka çu ftesë për kalimin e situatës në të cilën jemi. Kështu që është situata shumë e qartë, edhe kjo nuk kalohet pa marrëveshje politike. T'ju them